Një familje e jashtëzakonshme, e cila hap zemrën dhe shtëpinë për fëmijët që kanë nevojë për dashuri, dëmshuri dhe kujdes. Është familja Kadriu, e cila tash e 20 vite ka streguar dhe mirëpritur në jetën e tyre 37 fëmijë. Së pari drejtoresha e shëndetësisë dhe mirëqenjes sociale në Viti, Merushe Ameti, na flet për gatishmërinë që familja ka treguar si dhe për licencimin e tyre si familje strehuese. Familia Kadrio është familje strehuese në komunën e Vitit qysh prej vitit 2004. Si familje, për me qenë e tillë, ka kaluar disa procedura, disa faza në cilën është dashur t'i plotësoj dhe si familje e tillë është e licencuar nga Ministria për punë dhe mirëqenje sociale dhe nga Qendra për punë sociale në Viti. Si familje, ne kemi jashtëzakonisht lavdata dhe jemi shumë e fat që kemi një familje të tillë fisnike në komunën e Vitis, për të cilën ne jemi shumë krenar. Kjo familje, përveç gatishmërisë, zemrës së madhe që e ka, vlen më tek se është e trajnuar në mënyrë profesionale me çësje ndaj fëmijëve. Është e trajnuar me metodën Pride, është si metodë amerikane për çësje ndaj fëmijëve. Zeqir Maliqi, zyrtar i shërbimit social, tregon për arsyet e nevojës së strehimit të fëmijëve pa kujdes prindror. Kjo familje ka marrë fëmijët që nga lindja, apo minëherë pas lindjes, një muaj pas lindjes, dhe kanë zgjotën për kujdesi deri në moshën 4 vjeçore. Varësisht prej rastit, familja për kujdeset edhe për fëmijët deri në moshën 18 vjeçore, sipas nevojës ndoshta edhe më shumë, por me propozimet dhe rekomandimet që bën Qendra për punë sociale. Fëmijët që janë vendosur në familjen strehuese kanë qenë fëmijë pa përkujdese prindore, por për arsye të ndryshme. Ka pas fëmijë që kanë pas prindrit në vujtje të dënimit, pastaj kanë pas fëmijë që prindrit kanë qenë përdorues të mjeteve narkotike, pastaj kanë qenë fëmijë që nuk kanë qenë të rregulluar me status nga ana e prindve, të cilët në procedura gjyqësore kanë mbetën as te baboj, as te nëna. Derisa o zgjidh problemi statusi i fëmijut, fëmijët kanë mbetën në përkujdesje të familjes strehuese. Familja Kadriu filloi rrugtimin në përkujdesjes për fëmijë me vetë dëshirë dhe me qëllime të pastra humanitare. Tunde Gjuqi e ka fëmijë pa prind. Edhe shoqja tha, po shkoj, pe marrë një fëmi. A mo do regula nuk i deshëm fillim si qysh. A bënë unë kërkjes të qenë për punë sociale dhe ishën kondë procedurat cilat i kërkojshim, i kryetum dhe qëllimi ka qenë vetëm të më stilom fëmi të jekin rrugve. Në jesin rrugve pa prind, atë e është qëllimi. Nuk ashti kërkosh me zërë. Këta e këmonë, me dëshirën të eme, me dëshirën të eme kam e kry. Pavarar heç kja është, pavarar në stë, pavarar është. Për njështë e ka të rokë jo mirë me ta. Nuk mund, nëse ki je familje strehuese, nuk mund të i plësesh dëshirat e tua as 10%. Nuk mund, nëse të anë pak shkojnë gjithë e psiqika që është fëmi pa prind, me njëherë të rjekë që du të më ndollë, pa morë parasysh se qka. Dhe besoj që edhe edukimin të cilët e bon më shumë të shoqja, edhe një nënë e vetja nuk mund të bëjë atë edukim. Puna e tyre është e palotshme, edhe pse nuk e kam bërë kur për qëllime materiale.
Se të pohë shkaj shpinë për të mi, ata janë vetëm për të mi. Por neve nuk ka alo kur gjo. Që dhe vazhdojnë dishka me qitë, qitën që dhe vazhdojnë në me qëtët, ja të rritëmin me qëtët shkaj i shujnë. Se fillimi e konë 70 euro konë, fillimi. E qështë e kanë i amon me qëtë pohë gatë minja, me qështë, me tesha, me kejtë, me qëtë kamë vëtë vërë. Po qërë ne e kemë vendosë dhe në atë moshën tonë, do vazhdojmë kështu pa morë parasysh, a do të ketë poga, a nuk do të ketë poga. Kjo është me dëshirën tonë, të ashtë këtë për shama që tonë që do më shatë këtë edhin që unë e këqyrit, minë, ju këmë hëndi ku i dikuve dhe që të. Dukur s'monë, ashtë adhe s'monë, nuk kanë ashtë të njëra me këqyrit, minë. Për shama, të pujse dikur shë atë vetë për që në gjire, sëtë, për sëtë. Se për shkujna për puna, për në para se. Nuk dojnë dikush më mshelë, se onë e mshelë që 20 vjetë, dikush nuk mshelë të dreme. A do të të arrën të fmi jo, pa morë për asyshë, dikush do të sakrifikaj. Së më rame do të sakrifikaj se kja botë është e shkurt, do të me mendu të armën. E nëse me ndojnë vetëm për një, atëhera, mësë me ndojnë me bo mirë kur që farë. Cilin ka këta fëmi ka një histori unike, por edhe familja Kadriu ka momente të paharrueshme që i ka kaluar me ta, të cilat na i rrëfejnë me plot emocion. Po të regojë një histori, po shola, këmojt një vajzën 4 vjetë. Këto, më ka shku në adapte. Është rrasë më dheja ka net një 4 vite këto të ne. Dhe më shumë të më dheja edhe shëtja dhe mërzitë se kërë në konë pytje për adoptim. Ta sajna, aja familja adoptu se u patë fëtuf se kja me hecë hecke, por ju vetë, vetëm të pështetë. Kërë kënë vizita e kontrolone e këshërë, po më që fëtoftë. Po falë zëtit në atë natë jëtë nëjësër, djali i vogël pëthirë, ne për e peha ka ngojtë në përdojmë. Atë ka posë edhe mëra telefonatën edhe pëthiri socialis edhe socialis zeqa e shkeshin u bënën u brengasën. Pithëm po hisë, a qka? A vojzë është të hisë. E keshë në rritë kërët, mini herë ka nërë edhe kanë kontrolu. Ajo është, për më dhe, një rast që... Shumë i mirë e kohë. Ma i ndi shumë. Ka përmeni, më duke shumë, më dhe, për ta të gjyshë tepër mërzitëna. Se, jo që më nukon shumë i letë, po dhe tepër të gjyshë këmë pasë misionin për ta me mërzitë, që tha familja ju, se jo që më kam jetë mu, si kishë në atërë, amo, qa që o mërzita që ko tha ju, të gjyshë më bërmëngu, sa vojta shumë i bukur e kohë, edhe kreta se po me hitë, veç për rratë ka huë, si shashke, e këtë qaja mu më bregoz që këtë hajë, kur janë isi me hitë që zhvillu, a gjithë për ta më mërzitë në ku të përmeni, ato më kohë, për ta, qaqë për që një më kohën e lidhë me ta. Përveç Abdullau dhe Mejremes, dashurime e fëmijët në nënfërkujdesje e ndojnë edhe pjestarët e tjerë të familjes, si nipi i tyre. Nuk është shënë si qëtë me në gjësë, si të vlajnë e vetë, si këta e pullë, e qokë, e dënë. One marot qefi që e dënë, aj, qatë të minë që kemë ma. Sa janë të mija ju, për stërit, qëkarë në adaptim, a janë të mija ju. Na e dimë si janë të mija ju, të e rritë qëkarë. Unë ato kome, të e rritë që të në të moment që dhe pikë të ujtë, unë së mujë me do, asë pikër ujtë na e që. Për këllë të drejtë. Jo që i thamë, asë nuk e aplak, asë. Su kur e vladi jem, ma të gjegin zemra. Tregaj drejtë, se i du, bashkur të shqip i du. Letë jetë kjo rëfim një mesaj motivues për të treguar sa më shumë mirësi dhe bujarimet të tjerët.